Kam një ngjarje me parasit para juve, e tregojnë librat e histori. Ka qenë një njeri i quajtur me emrin Ebu Nasr Sajad, njeri i vasëm. Ka shku një ditë për ditë në xhami, edhe ja ka nisë me kajtë si fëmija. E ka pa imam i xhamis, ka qanë edhe i ka thonë qa ki o burë që po qanë. Sot më ka rogë varfënia, burë, të sejë, të stelashë. Sot nuk po di ku me gjithë vend. Sot apo vjen me mu. Ja ka jap një rrjet me ndonë përqë. Ka thonë fali 2 rekate. Shkojnë shohë rrjetën në lëmë edhe pres ka fëtë qënë zoti. I ka falë 2 rekate, e ka marë rrjetën, e ka shtërën lëmë edhe e ka ndonë një peshk jashtë zakonisht ma. Një peshk shumë ma. Edhe ka marë atë peshkin, edhe u gëzu shumë, edhe ka vjen tash atë peshkin e ka shti në qanë, mja u pru grusë të fmi, se i kanë gapi 2 ditë s'ka nëmër kërqë. Kjo ardhë rrugës, e ka posë shpi veç grunë edhe qiken. Shpi e ka posë grunë edhe qiken. Kjo ardhë rrugës, e sa kanë një gru me një qik, shumë të gjajshme me familjen e ti. Ka vujnë për ushqim. Edhe kur jashurin ti qantën, e din që ka ushqim. Edhe ajo gruja me atë qiken tash një farforme, si kur i kërkujnë ti ushqim, edhe nalët me ndën. Sa ta mja ullon peshkën tyre kësoj grus me këtë qiken, a me që të shpia. Me ndën, sot ma si ma qëj zoti muë, du mu të reguë shumë bujar, edhe e nxerat peshkën, edhe janë lët asoj grus, se ajo gruja qanë të ikzimit, edhe atë busqeshën ajo qike e vogël e bën një busqeshën të ikzimit, edhe këthejet shpi pa kurgjë. Lazni jenë të shpjegu zotit mirë një, nuk ta humbë zotit mire. Qatë moment që ka shku të shpia, u ullë të shpia i ka rëfy grus tina krejt punë në peshkët. Hala pa ku shumë mirë, ka strofit në derë dikosh. Kërë dojnë derë, ka thonë bërëm, a je filoni po? Sa të një jam shoku i bazës tanë, i ka dek baba mëtë. Sa të ja kom pas 20.000 dinar bëtë, babës tanë ja kom pas bëtë. Po baba ju të dek e e marrë me t'i pruty. Edhe i ka marrë 20 dinar, edhe ka njësë me bëtë trekti, mas një kohë u bëtë pasë një ki madhë, edhe ka fillu me jashtë sadak, një jashtë njëtë. Edhe ka hi pak, i ka hi edhe vetën, huj pak, që jashtë sadak. Një ditë të një nasë të një bjenë gjumë me flajtë edhe shenjanër trishtushme. E shenjanër si kur ka ndodhë kiameti, edhe kjo dalë para Zotit, edhe Zotit për logarit kretë kryesa të ranë, edhe për i venra një këtina. Kur për i venra një këtina, për sëtë Allah subhanu wa ta'ala, qitë një veprat e mira në pëshuj. Pja vendosin veprat e mira në pëshuj, po për i dalë një shumë veprat qia, dhe veprat mira fa. Edhe kjo për të vëtë, ku po mi më shef një ato sadakat që pëjdo. Ato sadakat të të që jepë këta një pak për menat marë, pak që të tjera. Edhe ja qitën ato sadakat që jepë për menat marë, ja qitën këtë për shpëshin punë, nuk vishin rëndë. Edhe këtë u shatru. I tha me la që shurë mos kona i vej për të mirë dikun. Ta lajka se një gruje njëherë, ta ja ka vonë një peshk, e kanë rrirë dhe lëtë, ta tja qesën që ta lëtë asë i grusë të shuj. Ja vendosën edhe këtë që fërti ora nunë të vejfrat e mire. Ta gëbi s'ka tjetër mo, ta këshirë një sek edhe një vojzë të re, vojzë të zë grusë, ta kur ja ka vonë peshkin, e ka fut një busqesin këtyre në soj, ta vendosë në busqesin asë i vojzës në të shuj. Edhe shpetoj. I du gjumi dhe prej aty e vrejti që ndëruar lëzër, aji që jepët për Zotin, sinqerit për Zotin, Zotin o mirë një, ka me këty shumë fish më tekri.